Isha për të u kthyer edhe pak tek çështja e lobimit me financat ruse të Lulzimbaçës. Në fakt ju në gjitha deklaratat tuaja e keni quajtur përgjithësi të zotit Bashta dhe keni distancuar Partinë Demokratike. Çfar po ndodh me auditin që ju keni premtuar, keni ngritur grupe pune dhe në çfaz është auditi që mund të përjashtoj Partinë Demokratike nga akuzat dhe të përballë vetëm zotin Bashta me to? Auditi do filloj shpejt punën, ka disa vëshërsi, unë ju tregova, ju shpjegova se ata i kanë marrë çdo gjë me vete. I kanë shkull. Jo, dohën të gjitha, edhe hardisi, edhe çdo gjë. Por pavarësisht nga kjo, le do bëjmë punën tonë. Ajo çka kam unë, dëshmi dhe dokument, se nga hetimi i prokurorisë dhe dëshmit që kanë dhënë Zoti Ristani dhe Zoti Ilirian apo Ilir Dervishi, del se asnjë qindark nga këto para nuk ka hy dhe nuk ka dal në arken e Partisë Demokratike. Nuk ka hy dhe nuk ka dal. Në këtë kontekst, unë e quaj me të drejt një veprim të papërgjeshëm personal të Lulzimbaçës, se i till është. I till është. Por kjo do bëjmë të pamundur për atë hetim që mund të bëjmë. Tjetrin, natyrisht e blokon Edi Rama.